Xhemal Uka prej puke, do të shi malokën që të ka pjell. O Edi Rama, të hum vorri, as vorri mos pranof mren. Lek që ke vjell ti ishtët, durt, ha? E patëm dorë ato vëllezërit Bakaj, Amarildo Bakaj edhe ai Robert Bakaj, po ç'e botë me ju vraft qulli ja rabi. Po si ra e patët në dorë atë, i ratë vetëm tek grusht, atij ju doshin thy kom e durë. O Roberto Bakaj, o Amarildo, je edhe boksier. Ti je boksier, të kapshi barbon që të sha familjen, i kishe thy kom e durë mër miku im. Jo të rraf me që i bodju. Po t'i kishe thy kom e durë atij serbit që sha familje shqiptare i dash katër komsh do ta kishe pjek në hell gjyshi. E do t'ju kisha prit këtu ke ke strofllë ku rrinë burrë shteti, jo lapajosë rrugë. Po si mër, mos kenë trev nonët shqiptare, familjet shqiptare, lloj lloj barboni, lloj legeni, rrim rrjetet sociale, tu shajt për ditë për natës e. A ka në shqiptar në trim turë, që në Europë, që ka lek, nuk, nuk keni që i doni lek, se 2 metra vend do merrni kur të vdisni. A ka mo shqiptar të besës apo ka vdek besa? Këta du me ditu. Ora, ka mo shqiptar të besës, er, 20.000 euro nuk kushtojnë jo. Vetëm du të kap të Xhemal Ukën, këte kurvën që rrim Belgjik që sha nonët shqiptare. Më ka shajt mu, ka 3 vjet që më sha. 20.000 euro nuk janë asnjë gjo. Du t'i du t'i bëj shurrën, du ta vesh me minifun. Do t'i pres veshët, do t'i thy kom e dur. Du me e lo nën muj regjim shtrati, nuk e vras. Se unë jam besimtar, do dal para Zotit. Nuk du të vras barbonë, nuk du të hum jetën që ma ka dhënë Zoti. Nuk ja vlen. Se nuk ka shtet, se ti ishe Enver Hoxha. Enver Hoxha do bo vorri nur. Sa të jem gjallë Enver Hoxha s'do ta harroj emrin. Enver Hoxha e ta bof perenie vorrin xhenet. Enver Hoxha e mos të harroft emni ti pse që je strateg e burr shteti. Enver Hoxha e t'u bo vorri parajsë e xhenet. Nuk di ç'a të bëj për atë burrë shteti. Po të më pranojë Zoti, bohem kurbon për Zotin, therem vend dashit, vetëm njallet he Enver Hoxha. Nuk du gjo mo. Vetëm Zoti me ringjallë he Enver Hoxhën. Bohem kurbon vend dashit. Bohem kurbon për hir të Zotit, ë? Siç ka mos qe bo para milione vjetsh kurbon njerëzit. Bohem kurbon vetëm njallët e Enver Hoxha. Vetëm te du. Ju me komendër e barbona rrugët. Jem shpi pushkë ora shkardhata, o shkardhata. O shkardhata degjenerum. Jem shpi pushkë, nuk më qit një pritur, nuk jem si ju kurva rrugës që shanim të sjerë telefoneve. Mos më ngatroni me, me shkardhatës si veti juj, o kopile ferrësh. Këtu ku rri unë, du t'i kesh bolët sa gjyle tangu, të rrish këtu ku rri unë. Këtu ku rri unë, du t'jesh burr shteti. Do t'jesh njeri i Zotit, nuk jam barbon si punë ju që shanim tastier telefonit. Er. Për famë për audiencë. Unë jam njeri më rrugë Zotit, shoh punë hallet e mia. Por janë shkardhatat që nuk më lenë rahat, më shajnë familjen. Gjoni, në qofë se kom në i shqiptar me dinjitet, që ka lek, ka mundësi, so jam fukara e pranoj. Nimoni ta kapet Xhemal Ukën në Belgjik, ku do t'jetë në Europë, du t'i bëj pshurrën ta shofi gjithë bota, du ta pshurrë, du ta vesh me fuston si kurvët në Belgjik, edhe do t'i pres vetëm i vesh tek, do t'i thy kom e dur, kaq o punë ime. Edhe mjafton të rri nën muaj në regjim shtratit e ka la borxhin. O Xhemal Uka, o të qifsha malokën që të ka pjell, ti nuk je malsor. A do vish në herë në Shqipëri apo jo? Do të qi ropt edhe atje ku je, do bëj luftë me të kap. Nuk e kam kërku në një robët askujt. Po tani do t'i kërkoj një miq e shok, o të kom kap, o kom vdek. O ta kam bo shurrëm kokun ty Xhemal kurva, malok, Pre puka se ti s'je malsor, ti je malok i shartu me serb ose me grek. Malsorët nuk shajnë rob kot, shofin punë hallet e veta. Ti je malok puka i pabesë. O Xhemal Uka, ta kanë morë motrën nuk kalohet durrsak e Tironës pa ta hyp në Golf tresh, Golf dysh, Benz. Nuk ka lo skile çakall pa i hyp sipër. Zoti më fal se ç'faj ka motra jote. Po ç'faj ka nona ime që më sha muti o Xhemal Uga, o të qifsha rob. Të kisha pas këtu ku jem, në mal në bjeshkë, do të kisha pre veshin avash avash. Çdo vesh nga 5 minuta me ta pre veshin dal nga dal. Gishtat e dorës, i gisht dorë i vesh. Qifsha rob ku i ke se Jam tu plas me vete, më nuk kom që të bëj. Jam fukara, ma ja qifsha rob, që s'kom mundësi t'i gjëmoj e ne në Europë. Edhe atje do të bëj shembull, nuk më trem asgjë mu përveç Zotit. Jo burg të bëj për ty. Unë ty du të bëj shurrë, më do të qi rob, do ta bëj shurrë më kokër. Unë du të bëj shurrën ty, për nuk e dija do dali naj shqiptar me ta bon me m'nimu. 10.000 euro nuk kushton gjo mi harxhu për ty. E 20. Unë ty o të kom bo shurrën, o ta kom qi malokën që të ka pjell o kom vdek. O Xhemal Uga, të kanë qi afrikant e zëzak dhe t'jem burg më të qifsha rob, ke qe spiun burgu. O Xhemal Uga prej Puke, do të qi malokën që të ka pjell, do të qi rob vetëm në vdeksha. O t'i kom qi rob ty, o nuk do rri qetë. O Xhemal Ugën prej Pukës se më ke shajt familjen 3 vjet. O ta kam qi malokën, o të vdek. Qoftë se kom naj shqiptar shpi pushkë M'nimoni o e kap te o vdes Nuk ju nxjerr më skem jem gjyshujku Svenci Enverit Vetëm këte kurvë du ta kap Nuk ka ditë e notë që nuk më sha familjen Nuk ka ditë e notë që nuk më sha familjen Kush shqiptar do m'nimoj me e kap te prostitut Prej Pukë që më sha nonën familje sa të kem jetën do jetë vlla im Kush më nimon në Europë me e kap Xhemal Ugën, kurvën e Beogradit, që më ka shajt nonë e familje, do ta kem vlla gjithë jetën. Nuk kam mundësi se po të kem mundësi do shlohem në Europë për gjithë notën. O e kap o vdes. Kit, e u humb vorri mos paçit as vorr mër bira kurvësh. As vorri mos ju pranoft mren kur të vdesni.